Profesor, si po komentohet në Francë deklarata e presidentit Emmanuel Macron si një nismë të re që a e shë si një loj bashkimi politik sa i përket vendeve, integrimit të vendeve që nuk janë në bashkimin Europian? Po, kjo ishte dje deklaratat e presidentit ishin dje dhe shtypi francesë sot pa ka shumë i komentoj nuk janë rrash madhështore në opinionin publik Francës, sepse si që vërë dëgjova më herët, natyrisht prezidenti Macron pas rizhjeljes së ti të dytë, pas mandatit të dytë, është të jeti fokusuar tek lufta në Ukrajinë në raportën ndërkombëtare kanë ndryshuar mjaft me 24 shkurt me sulmin e presidentit rusë ndaj Ukrainës dhe prezidenti Macron është pse jeti shqetësuar me të vërtetë se çka po ndodh më shumë në Ukrainë se sa në politikat e Ballkanit. Mirë po, ai kur kishte marrë dhe mandatin e 6 mujorit prezidentës bashkimit e Europian, shumë herë ka refleksuar dhe mua më ka ndodhur të flas me këshilltarët e presidentit, si disa prej tyre dhe i njoh personalisht, ata më thonin se presidenti Macron ka me të vërtet prioritare dhe kryesore se do të kujdeset mjaft mirë për Ballkanin. Profesor, ne në fakt mezi po i dëshifrojmë gjithë deklarata tuaja, me qenë se ambienti duket pak jo i përshtatshëm, ka një lloj zhurme e cili na pengoj të ndëgjojmë qartë opinionin tuaj. Gjithsesi, ju lënë në komunikim me regjin për të gjetur një ambient më të përshtatshëm në mënyrë që të mund të komunikojmë dhe të kemi informacion më të qartë mbi synimin që ka Franca në këtë drejtim, por gjithsesi edhe interpretimin tuaj personal sa i përket kësaj situate. Nërbesha në base më të lete kemi të komunikojmë në studio në këto rëpane. Sigurisht. Profesori e përmendi që në Francë, në opinionin në publik, nuk është se poshihet me të mirë në këtë propozim i presidentit Macron. Donika, si pas jush, qka i duhet shteteve të Ballkanit Perëndimor, por edhe të tjera shteteve, një organizëm i ri, çfarë po e përmend presidenti Macron, që nuk ofron atyre garanci që do të integrohen shpejt në Bashkimin Evropian? E kisha nda në dy pjesë këtë pyetje juve, fillimisht opinioni publik dhe opinioni politik, se unë mendoj që opinioni politik në Francë dallon më shumë me opinionin publik që edhe pse përfaqëson presidenti Macron. Atëherë, presidenti Macron, deklaratën e tij, kur fol për një union politik dhe rikthimin në vlerat evropiane, ai e potencon që kjo mund të bëhet përmes një bashkëpunimi industrial, energjetik. Unë mendoj që më shumë është një thirrje rreth marrëveshjeve bilaterale, po ashtu edhe me Unionin Evropian, po në mes shteteve të rajonit dhe me shtete tjera evropiane për një zhvillim ekonomik fillestar. Sepse gjithmonë e dim që ajo është, dhe më thonë, rruga e drejt nga fundi për lartë, si shluhet edhe soft integration, që dhe më thonë, e para përgatit në marrëdhënie të ndryshme, në raportet ndryshme, në marrëveshje të ndryshme që nënshkruhen, se pa tjetër që përfshihen edhe përfaqësimi i vlerave, si në çdo marrëveshje, përfaqësimi i vlerave të ndryshme. Atëherë, sa i përket opinionit, unë mendoj që zotri Macron, si prej fillimit mandatit, por e ka qenë një partizan i vërtet i Unionit Evropian, i tillë është cilësu edhe në Francë, gjë që nuk ka qenë gjithmonë pajtueshmëri me opinionin publik gjithë popullor në Francë. Unë kam bërë edhe një analizë tjetër rreth ngritjes mendimit populist në përgjithësi në Evropë. Mund të më thonë që edhe ky gërshetimi i fundit që ishte, dhe më thonë, për zgjedhje, mendimi i përgjithshëm prej eksperiencës sime në Francë, si gjithmonë diskutimet e mia, kam thënë që po pajtohemi rreth integrimit për shembull, por jo për arsyet e njëjta. Arsyet e franceze nuk përkojnë vërtet me realitetin politik. Kanë paragjykime, çështja e parë është mendojnë që është arsyeja ekonomike, është edhe një mosnjohje historisë,
Në aspektin, unë mendoj që ma shumë duhet më bëndë vërtet që, si që se ka dhe ma herë të kjo soft integration, që popujt të njën më shumë, të ketë integrim në forma më dvogla, ndoshta sin kapituj, sin mardhanjet ndryshme, sepse, për shembul, në vitin 2021 të ketë një Kosovar me një vend për herë të parë në Paris ose kudo tjetër, mendoj që edhe kjo ndikon te opinioni publik. Frika fillestare është... Ndryshon perceptimin e tyre. Ndryshon perceptimin se Franca njihet si një shtet që ka bërë rezistencë mas shumë të një Unionin Evropian falni për shërbimet publike. Tash edhe shtymja e Unionit Evropian drejt shteteve antare, tashmë antare, për harmonizimin e këtyre shërbimeve, privatizimin e tyre, edhim edhe fenomenin e uberizimit, frika e popullatës franceze që ndron mbi gjitha, mbi aspektin e cenimit drejtave sociale, gjë që edhe karakterizon shpirtin revolucionar francez. Po, çka urna? Po, dhe ndoshta do të mund të marrim një opinion direkt edhe nga Franca, sa i përket opinionit atje. Profesori na dha një sqarim fillestar, por gjithsesi, profesor, e rëndësishme të dihet nëse kjo nisme makro mund të shihet si një lloj paralelizmi karshi procesit të Ballkanit, me qenë se i njëjti, pra parashë një lloj bashkëpunimi ekonomik ndërmjet vendeve dhe lëvizje të lirë. Dhe duket se kjo ka një frym të njëjtë e propozuar nga presidenti Macron. Absolutisht, unë jam dakord me çka u tha drejtas në studio, mirë po edhe se opinioni publik francez naturisht nuk e njeh mirë Ballkanin, nuk e njeh mirë Kosovën, ende nuk ka shumë mosmarrveshje, mos planime, mirë po besoj që presidenti Macron dhe ekipi i tij janë të gatshëm me të vërtetë të gjejnë zgjidhje rreth çështjes së liberalizimit vizave si për Kosovën, ose antarësimin në Bashkimin Evropian të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, ku dje është përfolur gjatë konferences në Strasbourg, dhe mund të kemi shumë opcione, naturisht varet dhe prej situatës këtës nuk në inë, sepse prezidenti, si që fashë edhe më herët dhe Franca, një koqire e Bashkimit Evropian, mirë po, një shqiptari prezidentit më thoshte që prezidenti Macron nuk do të mund t'i bëjt gjithë këto në vetëm 6 muaj prezident të Bashkimit Evropian. Nuk do t'jetë mundur, sepse natërështë Franca do t'a këtë vetëm 6 muaj prezident të Bashkimit Evropian dhe shpejti prezidenta e Bashkimit Evropian do të përfundojë. Po, shumë shpejt, kam mbetur edhe pak ko, profesor, por dua t'ju pyes në qofse si po shihet, si po komentohet përkraja ose mos përkraja qëndrimi i kancelarit gjerman Olaf Scholz në lidhje me këtë propozim të presidentit francez Emmanuel Macron? Po, Franca dhe Gjermania kanë një partneritet përbashkët qysh prej viteve të rreta. Thotë janë dy vendet absolute të Bashkimit Evropian që këto dy vende europeshin bëjnë zakonisht, të politika të jashtë në Sidon. Dhe ardhja në pushtet e kancelarit Scholz dhe në mandat i dytë i prezidentit Macron, me siguri do të bëjnë më të lehtë bashkëpunimin dhe do të jetë më shumë më interesante, sepse kancelari Scholz është një njeri i cili është socialdemokrat dhe nuk është në parti sigurisht e zonja Merkel, zonja Merkel ishte konservatore, partia saj e CDU-s, kurse nuk është rasti i kancelarit Scholz dhe ekipit ti. Besoj që bashkëpunimi dhe politikat ndërkombëtare ndaj Ballkanit, ndaj Kosovës, ndaj Shqipërisë, me Francë dhe Gjermanisë do t'jenë të përbashkëta. Do të flasin një gjumë si dy diplomatisë, si franceze, si gjermane, në aspektin e Ballkanit perëndimor. Profesor, dua edhe një pyetje të fundit, me qenë se po e shoh që jeni në një ambient jashtëm dhe ndoshta nuk do t'ju lëm
gjatë, dua të marë edhe një koment nga ju sa i përket nëse ky propozim i Macron mund të jetë një lloj ilaçi, ta quajmë ashtu, meqense dihet vendet në Ballkanin Perëndimor thuajse askush nuk është afër integrimit në Bashkimin Evropian. Për ashtu Serbinë që ka hapur 22 kapituj, por dihet pozicioni që ka kërshi luftës së fundit në Ukrainë. Mund të propozohet ndoshta nga kjo nismë dhe të mbështetet nga Gjermania që të ketë një institucion të tretë, jo Bashkimi Evropian, por jo edhe diçka jashtë Bashkimit Evropian. Po është e mundur, mirë po krejtë është valet me të vërtet nga pozicionet, si që është notë edhe jo, si ja e ka një pozicion të qartë me Rusinë ndaj Ukrainës, dhe kjo as pak nuk ju ka pëlqyer, as prezidentit Macron, as Olaf Scholz, ja kanë tërhequr vetën edhe vetë Aleksandar Vučićit, se nëse Serbia vazhdon të përkrahet, ta përkrahë luftën në Ukrainë, për Rusinë do të ketë pasoja, dhe ato pasoja do të jenë natyrisht shumë herë dhe prezidenti Macron ka kërkuar në forma jo indirekte, ndoshta jo publike, por e di nga qëftat e ti, që thonin se shumë herë i ka kërkuar Vučićit që ta zhejnë një zhjetje për Kosovën dhe ta një jafë pavarësin e Kosovës. Mirë po, besoj që shumë gjera, para disa ditëve në një emision, në një debat, kështësi të juaj, francez, një gazetare francez e shqishon të rastin e Bosnjës, Serbis dhe Mali të zi ndaj aserineve dhe agresionit rus, ku fliste se Putin li është duke krijuar një lloj destabilizimi të Ballkanit përmes Ukrainës. Unë besoj që si Olaf Scholz, si prezidenti Macron do të bastojnë në politikat pozitive Ballkanit Perëndimor, edhe pse dhe e shumë herët për të folur rrëth një visioni dhe një qartësie rrëth liberalizimit të vitave, apo targjes të bashkimi Evropian, vendet tona si Shqipëria, Maqedonia, më në fund të shumë. Profesor, falinderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë në Infomagazin. Bëm disa përpjekje, gjem ambiente të përshtatshme për të marrur gjithsesi një qëndrim tuajin nga Parisi të jetë me rëndësi, meqense ishin nga afër dhe zhvillimet politike atje. Faleminderit shumë, i nderuar.